Hajde moj kuna dhe e jale, hajde leshë moj. O e dha live, o njësha. U hap kjo video live tu e doni ju të dëgjoni në histori të bukur, po s'do të ngele zorrë në barkut, se unë ma tregoj. Diku na 2008 Poli Brixhilda lopa do me the beri një viç jo të shëndetshëm u mërzitëm si fis të gjithë ne. Mi ne si fis po be gjithë fshati gripsh gripsh ja ja bash tok po bënin thashetheme pse lindi viçi jo i shëndetshëm. Filloi plaku t'i binte kokës me grusht, tha një herë në vit pje lopa, tha ça ndodhi, po ku dia gjë u mavria. Teksa po bisedonin ata me njëri tjetrin, por e thanë ata do ketë qenë fara jo e shëndetshme, do ketë qenë dem i vogël. Pasi mbaroi fjalën ai që e tha që mos e them, kthyen të gjithë surratin a mua ata. Ë, më ra qielli. Mos më shikoni mua, thashë se s'kam gisht unë lumadhi, e mua më erdhi keq, thashë kur e hoqi demi këtë se të shtie me shqelën Brixhilda, thashë. Copa vetë Brixhilda, copa demin, thashë, mo në gjithin e një parrulli, thashë se këtu në fshat të ngjiten këto parrullat e nuk ikin me, thashë. Qeshën ata me njëri tjetrin atje bëjmë shaka, thanë ata, të provokojmë, po. Plaku s'mu duk sikur të bënte shaka, ish i mërzitur.